Kushdo që dëshiron të ketë një eksperiencë profesionale në administratën shtetërore, mund të aplikoj për të bërë pjesë e shërbimit civil. Çdo shpallje ka disa kritere që çdo aplikant duhet të plotësoj, të tilla si fusha e studimit apo niveli I diplomës dhe nëse është rasti, përvoja profesionale. Kriteret janë të përcaktuara qartë në çdo shpallje. Nëse po aplikon për të bërë pjesë e shërbimit civil, dokumentacioni I kërkuar ngarkohet vetëm online dhe nuk ka nevojë të dorëzohet fizikisht pranë institucioneve. Kujdes, çdo shpallje ka afate të veçanta dhe ti duhet të aplikosh brenda afatit. Hapi I parë është shqyrtimi I dokumentave që ke ngarkuar në profilin tënd për të vlerësuar nëse janë në përputhje me kërkesat e paraqitura në shpallje. Vlerësimi bëhet vetëm mbi bazën e atyre dokumentave që ti ke ngarkuar. Nëse I plotëson kriteret e aplikimit, hapi tjetër është testimi me shkrim, pyetjet e të cilit hartohen vetëm mbi bazën e fushës së njohurive që është përcaktuar në shpallje. Nëse merr mbi 30 pikë nga 60 në total, automatikisht kualifikohesh për intervistën me gojë, e cila ka gjithsej 25 pikë. Për të përgatitur, mjafton të shikosh fushat e njohurive, aftësitë dhe cilësitë mbi të cilat do të zhvillohet testimi me shkrim dhe intervista me gojë. Këto informacion e gjen në çdo shpallje. Testimi me shkrim është I sekretuar. Ti ke një barkod personal dhe pasi plotëson fletën, testimi korrigjohet elektronikisht nëpërmjet një sistemi kompjuterik të posaçëm. Intervista dhe dosja vlerësohen nga një komision prej 5 anëtarësh, 2 përfaqësues institucioni, 2 pedagog të fushës dhe 1 përfaqësues nga Departamenti I Administratës Publike. Që të jesh fitues, të duhen mbi 70 pikë në total. Në bazë të renditjes përfundimtare, kandidati me pikët më të larta zgjedh I pari mes vendeve vakante, të cilat janë pjesë e shpalljes për të cilat ka konkurruar. Të gjithë fituesit zgjedhin me radhë sipas renditjes së pikëve, deri në përzgjedhjen e çdo vendi vakant. Për më tepër informacion, mos hezitoni të na kontaktoni, si dhe të vizitoni faqen tonë zyrtare www.dap.gov.al.